Përshëndetje të dashur nxënës. Sot së bashku me ju do të jem unë mësuesja Miranda Lushaj, ku në lëndën e gjuhës shqipe do të mësojmë njësinë mësimore tregimi me figura. Ju lutem që secili nga ju t'i hapni librat në faqen 140. Ditët më të bukura të dimrit janë ato ditë kur bie borë, kur vendi jonë merr një pamje madhështore dhe gjithçka duket më e bukur se zakonisht. Ana dhe Endri, dy miq të vegjël, së bashku po e kalojnë fëmirinë e tyre. Dashuria e madhe që kanë ata për ditët më borë, nuk i lejon ata që të qëndrojnë as pak brenda shtëpisë. Kohën më të madhe, ata po e kalojnë duke luajtur jashtë me topa bore. Kënaqësinë e tyre, ata dëshirojnë të andajnë edhe me të tjerët. Prandaj, ata bën një organizim me fëmijët të fshatit që të dalin bashk dhe të luajnë. Kështu që, ata ftuan Lekën, Benin, Erën dhe Lunën. Miq të bashkuan dhe së bashku e kaluan një ditë të paharruar. Ata bën gara me njëri tjetrin dhe një ditë të tillë ata nuk do të mund të harrojnë. Më pas, ata vendosën që ta ndërtonin një burë bure. Morën një karot dhe e formuan hundën e ti. Mbi kokë i vendosën kapele dhe shalin ja vendosën rreth qafës. Më të vërtet, dimri është i bukur, than ata. Këtë përjetim kaq të bukur, Endri e shënoi në fletorën e ti, që të mund të ja tregonte shokëve, shoqeve dhe mësueses. Mbi këtë tregim, ai e vendosi titullin, Dimri në fshatin tim. Detyrë shtëpie. Bazuar mbi tregimin që e lexuam së bashku, shkruani komentet në faqen 141. Pra nxënës, kjo ishte gjitha sa i përket kësaj njësie mësimore. Miru pafshim dhe miru takofshim për sëri bashkë.